Ky episod u mundësua pjesërisht nga Unika Concept, projektues dhe prodhues kabinete kuzhinash. Zgjidhje unike nga Unika Concept. Miq të emisionit Pasqyra Shqiptare, tu ngjatjeta dhe mirë se ju gjej përpara ekranit të televizionit Omni 1, ose edhe në rrjetet shoqërore. Me që përmenda rrjetet shoqërore, unë dua t'i falenderoj ndjekësit e shumt në Facebook. Ata janë rreth 12.300 shqiptar nga Kanadaja, Shqipëria, Kosova, Amerika dhe shumë vende europiane që na ndjekin pra dhe që duke pëlqyer materialet tona na ndihmojnë që të përhapemi akoma dhe më shumë. Në episodin e sotëm kemi bërë bashk 4 rubrika. E para do të jetë një telereportazh nga Klasat shqipe në shkollën Portage Trail këtu në Toronto. Ne ishim mes fëmijëve shqiptar të shtunën më 9 qershor dhe fiksuam me kamera koncertin e fundvitit, por biseduam edhe me fëmijë dhe prindër si dhe me 2 mësuesit shqiptar. Rubrika tjetër është Mrekulli kanadeze, ku në fokus është një plazh shumë popullor, i njohur gjerësisht në Kanada, por që përveç bukurisë së peizazhit ofron edhe disa kureshti të tjera më pak të njohura. Pastaj do të vazhdojmë me rubrikën Një ngjarje, një bisedë, ku i ftuari është një shkrimtar nga Mali i Zi, i cili u ndodh në Toronto për një vizitë, dhe në fund një hapësirë muzikore. Por ju kujtoj gjithashtu se gjatë episodit do të keni mundësi të njiheni edhe me disa njoftime komunitare, por në fillim si gjithnjë, 2 minuta publicitet. Icon Builders është një kompani shqiptaro-kanadeze e specializuar në ndërtime dhe rinovime banesash, përfshirë edhe shtëpi luksoze, si dhe në rinovime ndërtesash tregtare. Prej 17 vjetësh, kjo kompani ofron projekte moderne, cilësi të lartë punimesh, si dhe pajisje dhe mobilje nga më të mirat, përfshirë edhe prodhime shumë cilësore, druri dhe hekuri nga Shqipëria. Për një shtëpi të ndërruar, zgjidhni profesionistët që kanë vizion dhe përgatitje profesionale. Icon Builders, zgjidhni cilësinë që zgjat gjithë jetën. Mrakovic's Fine Foods, i themeluar në vitin 2003, gjithnjë në rritje dhe vazhdimisht me prodhime cilësore dhe të shijshme, mishi, buke, ushqime importi nga Ballkani dhe Shqipëria, gatime të ngrohta, byrek si dhe ëmbëlsira të traditës. Këtu përdoret vetëm mishi lloj AAA, si dhe qindja të Ontarios. Gjatë gjithë këtyre viteve, Mrakovic's Fine Foods, me shërbimin e mirë dhe përkushtimin deri në detaj, ka fituar respektin e mirë e klientëve shqiptar dhe njëkohësisht mbështet rregullisht emisionin ton. Jeni pronari një shtëpie apo ndërtues dhe doni të rinovoni ose ndërtoni nga themelet, Northwood Doors prodhon dyert të cilësisë së lartë me porosi. Lënda e parë përpunohet nga mjeshtrat e drurit me makineri bashkëkohore. Dyert qiten me çmime fabrike. Jemi mbledhur sot këtu për të festuar së bashku fundin e vitit shkollor të klasës shqipe. Na ishte bërë traditë të kalojmë me ju këtë ditë, pra dhe ju falenderojmë që na nderuat sot me pjesëmarrjen tuaj. Në emër të nxënësve të klasës shqipe këtu në Portage Trail, ju urojmë të gjithëve mirë se na erdhe. Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e verë. Deri në mos, më erdhi një zog, ciu, më tha që kam shok. Abetarën e zogus në dorë më pa, mësojnë edhe mua, të lexoj më tha. Edhe ja filluam që të dy me zë, a i ciu, unë ABC. Mësuese Polina e ndoqëm me interes programin që kishit përgatitur, ishte shumë i larmishëm. Ju përgëzoj dhe ju uroj suksese në të njëjtën kohë. Faleminderit Ilir, gjithashtu dhe unë ju falenderoj juve që vazhdimisht na keni mbështetur dhe keni qenë pranishëm në pasqyrimin e aktiviteteve tona me pasion shqiptare. Çfarë zhvillimesh të reja ka në këtë vit shkollor të fundit që sapo u mbyll? Po, do të them që dhe ky ishte një vit i suksesshëm për klasat shqipe, ne kishim pjesëmarrje të mirë të nxënësve.
Dhe gjithashtu këtë vit kemi pasur më tepër materiale, më tepër libra shtesë dhe më vjen mirë dhe përgëzoj që qeveria shqiptare po interesohet dhe kohët e fundit ka kushtuar rëndësi edukimit dhe mësimit të gjuhës shqipe për nxënësit shqiptar kudo që janë në botë. Ne patëm një kontingjent librash që na erdhi para ca vitesh nga ish ambasadorja Sonja Elida Petoshap, ajo erdhi personalisht dhe solli ca libra në 3 volume të gjuhës shqipe. Gjithashtu dhe këtë vit na erdhi zoti ambasador, zoti Ermal Muça. Edhe ai gjithashtu solli disa libra të reja, të cilat i quajmë si më cilësor, dhe ne si mësues tu marrim materiale nga këto libra që na janë sjell, nga librat që kemi pas bler vetë në Shqipëri, Unda Striti, nga librat që na ofron prindrit dhe prindrit kur shkojnë në Shqipëri sjellin ndonjë material. Kështu që ne gjejmë çfarë është e përshtatshme. Mësimi i gjuhës këtu, siç e kemi thënë dhe në intervista të tjera, është kombinim, përfshin të shkrimin, të folurën, të lexuarën, dhe ne nuk fokusohemi vetëm në këto, ose si thua, këto i kombinojmë me mësimin e traditave, të figurave të shquara të kombit shqiptar, pak gjeografi, se këtu kemi nxënës nga Shqipëria, nga Maqedonia, dhe kjo është për të theksuar, sepse fëmijët këtu megjithëse janë nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Kosova, domethënë prerë kanë ardhur prindit që andej, të gjithë ndjen shqiptar dhe kur i pyet asnjë të thotë unë jam shqiptar i Shqipërisë apo shqiptar i Kosovës, të gjithë thënë jemi shqiptar. Kjo është një gjë shumë e mirë. Mbetet sfida ajo që në një klasë janë disa grup mosha të ndryshme apo jo? Kjo ngelet. Një 5-6 vjeçare ka të vështirë të kuptoj se kush janë figurat tona kombëtare, çfarë kanë bërë ata apo jo. Po, kjo është si thua punë e diferencuar me grupe. Ne këtu kemi 2 klasa dhe për këtë qëllim, nga që numri i nxënësve ishte i madh, ne ndam. Jo, vitën përpara, kështu u krijoa mundësia e krijimit të një klase tjetër. Kështu që fëmijët tani janë në këto klasa, kemi vite që vazhdojmë me 2 nivele, domethënë nxënës kindergarten parashkollor deri në klasë të 3, që është klasa e Stritit, dhe klasa ime unë kam nxënësit e klasës 4 deri në klasë të 8. Dhe brenda grupit njëkohësisht ka diferenca. Ka nxënës që mund të jenë vërtet klasë 8, por nuk është mirë në komunikim apo në të shkruar. Ka fëmijë që mund të jenë klasë 4, po janë shumë fluent, janë shumë mirë në të folur apo në të lexuar. Kështu që mundohemi me punë të diferencuar, punë me grupe, duke sjell materiale që i kemi bërë vetë, karta apo lojra të ndryshme që bëjnë fëmijët. Dhe në këtë mënyrë përpiqemi që gjithë të mësojnë diçka. Marrëdhëniet me prindrit dhe gjyshërit e këtyre fëmijëve si keni? Marrëdhëniet janë shumë të mira, gjyshërit dhe prindrit janë shumë të kënaqur, dhe unë dua t'i falenderoj se të them drejtën, mësimi bëhet të shtunave dhe është një sakrificë e mirë për këta prindër, sepse kuptohet në vend se të flenë në mëngjes, ato prap do detyrojnë të ngrihen herët dhe sjellin fëmijën në shkollë, domethënë unë dua t'i falenderoj prindrit dhe vërtet ja kemi mbështetje. Sa u kushton çdo familje shqiptare të sjellë një fëmijë këtu? Financiarisht është një fi $20 kanadeze për gjithë vitin. Thënë mund të them shumë lirë, pothuajse asgjë. Dhe ne këtu i japim fëmijëve foldera, materiale që i fotokopjojmë, gjitha lapsat e gjërat ato, gjitha imbulon TDSB-ja si shkollë, si bord, kështu që ne duam vetëm fëmijët na vinë, tjerat ja japim. Me mira klienti kanë besuar orges hysit për mbushjen e ëndrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, orges hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyrjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges hysi, një besim i përligjur. Një ftesë për zemërt nga pronarët e Sarajevo Grill and Meat për të gjithë klientët shqiptar. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase, njësoj sikur t'ua kishte përgatitur gjyshja juaj. Tradita e mirënjohur boshnjake në pjekjen e mishrave, byrekut dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Lokali shërben në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shijen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill and Meat. Tony and Lady, 2 licensed mortgage and real estate agents with extensive business experience, now with one-stop shop services for home buyers and sellers. If you dream to buy your first home, finding luxury or investment properties, choose Tony and Lady. They will help you to get the property you want and find the best mortgage that is right for you.
Lady is also a certified international designer with great experience in staging and decoration. Get Tony and Lady and make it simple. Get the quality you deserve. Call today. Zoja Urma, mirë se ju gjeta këtu te Klasa shqipe. Mirë se erdhët, edhe faleminderit që gjithmonë merrni pjesë në aktivitetet e fëmijëve tanë në shkollën shqipe. Mësuese Polina ju bëri një prezantim shumë interesant. Juve keni qenë mësuese, keni dhënë mësim. Çfarë keni dhënë dhe ku? Unë kam qenë mësuese në qytetin e Peqinit, kam punu 34 vjet si mësuese në atë qytet. Dhe pastaj emigruan fëmijët, erdha dhe unë këtu. Kush janë fëmijët tuaj? Unë kam 2 vajza, Aidën, Edlirën dhe David. Po këta kush janë? Këto janë nipërit, kam 8 nipër edhe mbesa. I pashim e jetë. Mund të prezantohen vetë ta si ke emrin ti gjë? Unë kam emrin Andi, bi emrin Nurka. Po ti si ke emrin? Emrin e ime Leila Lumi. Ta gëzosh. Po ti si ke emrin gjë? Mateo Njoka. Po ti? Aram Lumi. Atëherë, mësuesja përmendi këtu një fakt interesant që juve, si të thuash, jeni krau i djathtë i saj në kuptimin që vazhdoni punën edhe në shtëpi, apo ja? Po, unë gjatë kësaj kohe, për 17 vjet që kam ardhur këtu, jam marrë vetëm me fëmijët, nuk kam punuar asnjë ditë. Jam marrë me mirëritjen e këtyre, të 8 nipërve dhe mbesave. Në këtë mënyrë kam ndihmuar dhe fëmijët që ato të shkollohen edhe të punojnë, mos e kenë mendjen mrapa. Kjo ka qenë detyra ime për këto vite, edhe vazhdon të jetë. Po këta nipër dhe mbesa, në që gjuhë flasin me nënën këta, si flet ti me gjyshen? Shqip. Shqip. Po ti? Unë flas shqip me nënën. Po me mamin dhe me babin? Më shumë të kohës anglisht, vetëm ca herë shqip. Domethënë me gjyshen vetëm në Shqip, Edhe unë përpiqem, kam marrë abetare nga Shqipëria, kam marrë libër leximi, përpiqem që në kohën e lirë që kanë fëmijët, se tek unë qëndrojnë shumicën e kohës, tu lexoj tregime, tu mësoj vjersha shqip, edhe të shkruajnë shkronjat, të dallojnë. Jam e kënaqur që të 8 nipër dhe mbesat flasin shqip. Dhe me vogla është 2 vjeçe, ai që kishte djalin dorë, edhe ajo shqip flet. Shumë mirë. Kush nga ju ka qenë në Shqipëri? Keni qenë ndonjëherë në Shqipëri? Ti jo? Jo. Po ti? Unë kam shkuar një herë kur isha 6 vjeç. vjeç. Ti je lindur në Kanada? Po. Po. Po ti ku je lindur? Kanada. Kanada. Po ti Gjan? Kanada. Edhe ti në Kanada? Po. Okej. Faleminderit dhe ju, gjithë mirat, edhe uroj që shkolla shqipe të vazhdoj gjithmonë, se kemi akoma tjerë për të sjellë. Si kemi mbaruar. Faleminderit. Mirupafshim. Fola pak edhe me mësuese Polinën, më shpjegoi që juve keni në ngarkim fëmijët parashkollor deri në klasën e 3. Me çfarë sfidash përballen ju si mësues? Sfida më e madhe është diferenca në moshë. Fillojnë në moshën 4 vjeçare dhe deri në klasë të 3 që janë 9 vjeçar. Është një diferencë e madhe në moshë, so programi nuk është e vështirë që të kesh një program të përbashkët dhe këta të vegjël duan gjithmonë supervision, duan gjithmonë ndihmën e mësuesit, mbikëqyrjen nga mësuesi dhe është shumë më e vështirë se sa kur kisha një klasë ishte akoma më e vështirë. Kur u rrit numrin kam filluar në 2002 me shkollën shqipe dhe në 2009-2010 vitin shkollor 2009-2010 e ndan klasën dhe Polina ju shtua shkollës tonë dhe ka qenë një kënaqësi të punosh me një kolege shumë të mirë dhe që të dy punojmë si mësues në sistemin shkollor këtu, por është kënaqësi të punosh me fëmijë shqiptar, pavarësisht se është vështirë për diferencën në moshë, me materialet që kemi gjetur vetë, me materialet që na ka sjell ambasada shqiptare këto 2 radhë që kanë edhe vjetë edhe para 2 vitësh dhe prindrit kanë ndihmuar shumë, kemi bërë një punë sa kemi mundur që të ndihmojmë edhe të mbajmë vlerat e gjuhës tonë. Ky programi artistik i fundvitit, programi sotëm, është një lloj testi, një lloj dëshmie punës suaj. Domethënë shikoj që fëmijët këndojnë, recitojnë, nuk është se janë të ndrojtur. Kanë
ka dhënë rezultat klasa. Është e vërtet, ne shohim një rezultat dhe e shohim që edhe prindrit janë të kënaqur dhe dëgjojmë gjithmonë përgëzime nga prindrit për punën që kemi bërë dhe ajo na mban të vazhdojmë sepse nga një herë të punosh 6 ditë nuk është aq e lehtë, por është kënaqësia. E bëjmë më shumë nga dëshira se sa jo nga ana materiale. Nga përvoja juaj, mund të bëni një krahasim cilët janë ata fëmijë që flasin më mirë shqipen. Jo vetëm në sajt të klasës suaj, po edhe në sajt faktorëve të tjerë. Kur në shtëpi flitet shqip. Ajo është arsyeja kryesore që unë shoh një diferencë më të madhe kur shqipja është gjuha e familjes dhe kur familjet janë të përzierë, njëri nga prindrit nuk është shqiptar dhe shqipja nuk është gjuha e familjes, e kanë shumë më të vështirë. Dhe ka të bëjë edhe dëshire, sa dëshirë ka fëmija, sa dëshirë ka prindi. Se kanë edhe vetë fëmijët të bëjnë rezistencë. Ka plot që kanë rezistencë, nuk duan të vinë, po ka prindër të mrekullueshëm që ata i sjellin edhe pa dëshirën e fëmijës, pastaj fëmijët ambientohen dhe këtu e shoh që në shkollën shqipe, në këto 2 klasat, është një komunitet, nuk është vetëm një klasë që bërë këto 3 orë dhe ikën. Është një komunitet, kanë shok, ne kemi fëmijët që shkojnë, bëjnë lozin me njëri tjetrin mbrapa, vizitën me familjet, sepse edhe prindrit njihen me njëri tjetrin, edhe është një komunitet i vogël, por është një komunitet. Ky është djali. Si ke emrin ti xha? Ian. Ian, ta gëzosh. Sa vjet ka djali që vjen në këtë klasë? Ky është viti i 3. Vjen në një ndryshim, në një përmirësim të folurit, të leximit? Këtë vit kemi ndier shumë ndryshim, edhe jemi shumë të kënaqur. Ne si prindër, realiteti është që se kemi bërë punën tamam, për sa i përket të folurit në Shqip 100% të kohës. Megjithatë, kjo shkollë, puna e palodhshme e mësuesve, ka dhënë shumë rezultat, sidomos tek Ian, sepse ne kemi dhe një vajzë që është më e vogël, por ndoshta ajo ka më të vështirë, kështu që Ian na ka bërë shumë krenar këtë vit. Çfarë është një gjë që të pëlqen shumë këtu te kjo klasa shqipe? Gjithë shok. Ke shok, domethënë. Këta shokët që ke këtu te klasa shqipe, i ke edhe te shkolla kanadeze? Vetëm 2. Vetëm 2. Si quhen ata, si kanë emrat? Suzana edhe Emily. Edhe motra e unë. Në çfarë klase shkon ti? Grade 4. 4, okay. Faleminderit shumë Anjeza, edhe suksese fëmijëve. Ju falenderit juve dhe falenderoj edhe një herë në emër të familjes time dhe ndoshta të gjithë prindërve shqiptar, mësuesit e palodhshëm dhe tepër të përkushtuar, ju falenderi dhe Zoti ju bekoft. Param param pam pam. Moj bukrec, ti që ti të linturet, blede grumbullon, atu fatër mungullon, blede grumbullon, atu fatër mungullon. Param param pam pam. Param param pam pam. Bukuria estetike e një shtëpie është e pandarë nga mobiljet që i shërbejnë rehatisë dhe stilit të jetës së vetë pronarëve. Është një kompani shqiptaro-kanadeze e specializuar në prodhimin e kabineteve të kuzhinave që bën pikërisht këtë. Quhet Unika Concept. Nëse ju, ndërtues investitor ose pronar shtëpish, keni një vizion për të bërë diçka unike, atëherë Unika Concept ka një zgjidhje të personalizuar, matje, projektim dhe prodhim. Unika Concept merr gjithçka përsipër me siguri dhe krenari. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylli Beqiri. Nëse ende nuk keni patur rast të vizitoni Wasaga Beach, ky dokumentar i shkurtër do të shërbejë si një prezantim i parë me një mrekulli të natyrës kanadeze. Por edhe nëse e njihni këtë vend piktoresk,
pjesë e parkut provincial me të njëjtin emër, disa fakte të paraqitura këtu ndoshta janë të panjohura për ju. Për shembull, a i dini ju se plazhi 14 kilometrash i Wasagës është më i gjati në botë në një breg liqenor? I shtrirë në pjesën jugore të gjirit të Gjergjit, në anglisht Georgian Bay, ujërat e freskëta dhe të kaltra të Wasagës janë pjesë e sistemit ujor të 5 liqeneve të mëdha, përmes të cilave kalon kufiri amerikano-kanadez. Dhe me që jemi te faktet e pak përmendura, a i dini gjithashtu se në këtë vend, në vitin 1814 u luajt akti i fundit i luftës kufitare mes Anglisë dhe Amerikës? Ishte një kapitull i rëndësishëm në historinë e Kanadas, një çast që shërbeu për hedhjen e farës së një identiteti të ri, atij kanadez. Kjo që po shihni në ekran është një rikrijim artistik i anijes kanadeze HMS Nancy, e cila u mbyt gjatë luftimeve kundër forcave amerikane. HMS është shkurtimi në anglisht i fjalëve His Majesty's Ship, pra anija e madhërisë së tij, duke ju referuar kështu mbretit të Anglisë. Pjesa fundore e anijes u nxorr shumë vite më vonë dhe ruhet në muzeun që është ngritur me këtë rast në një ishull të vogël në lumin Not Wasaga, nga rreth edhe shkurtimi Wasaga. Emri Wasaga ka origjinë nga gjuha algonquine, të cilët në vitin 1650 u përzun nga kjo zonë prej pushtuesve Huron. Përpara se të shndrohej në një vend turistik, Wasaga është njohur gjithmonë për pyjet. Rrjedhimisht, prerja dhe përpunimi i lëndës drusore kanë qenë ekonomia kryesore e emigrantëve europian. Rreth 100 vjet më parë, me rritjen e standardit të jetesës dhe përhapjen e gjerë të automobilave, Wasaga Beach u kthye dal nga dal në një destinacion për fundjavat për kanadezët e qyteteve përreth, kryesisht nga Toronto. Gjithashtu, siç duket edhe nga këto filmime, shumë pranë bregut janë ngritur qindra shtëpi verore që në anglisht njihen si cottages. Në shumicën e rasteve, këto shtëpi jepen me qira për pushuesit veror. Plazhet brenda parkut provincial janë gjithsej 6 dhe mirëmbahen në mënyrë shembullore. Megjithatë, duhet thënë që ende nuk janë vendosur vrojtuesit e plazhit, ndaj duhet treguar kujdes i madh në ditë me erë dhe sidomos fëmijët e vegjël nuk duhen lënë asnjëherë vetëm. Uji këtu është i pastër, por në ditë të veçanta, sidomos në kohë thatësire, niveli i bakterieve në ujë mund të rritet. Ndaj këshillohet që të informoheni më parë përpara se të futeni në ujë. Në Wasaga bëhet një punë e mirë për mirëmbajtjen e plazhit, përfshirë edhe dunat e vogla që ngrihen mes tij dhe pyllit. Wasaga Beach është plazhi i parë në Kanada që është përfshirë në hartën botërore të ashtu quajtur Blue Flag Map. Pra, ky është një tregues i cilësisë së lartë të ujit dhe të bregut. Parku është një hapësirë ku mbrohet fauna, në mënyrë të veçantë ky zog, pikaloshi qerrës, në anglisht quhet piping plover, i klasifikuar si specie e rrezikuar. Ky breg ranor, kaq i veçantë, ka edhe një histori tjetër më pak të njohur. Më 8 gusht të vitit 1934, nga Wasaga Beach është ngritur në fluturim një avion 2 vendesh i drejtuar nga James Ailing dhe Leonard Wright. Ishte i pari fluturim i suksesshëm transoqeanik nga Kanadaja drejt Europës. Pas 31 orësh në ajër, 2 pilotët e ulën avionin në Heston të Anglisë, ndonse destinacioni përfundimtar i synuar ishte qenë Bagdati. Me të njëjtin emër, Wasaga Beach njihet edhe qyteti me rreth 20.000 banor të përhershëm dhe 11.000 të tjerë stinor. Përpjekjet për ta diversifikuar ekonominë turistike të qytetit duken qartë edhe në këto video promocionale të përgatitura nga bashkia, ku vërehet se qyteti bën përpjekje të mos identifikohet vetëm si qytet plazhi, por edhe i veprimtarive sportive dhe atyre zbavitëse.
Dhe tani të nderuar teleshikues, do të vazhdojmë me njoftimet komunitare. Së shpejti do të kemi 2 piknik dhe një turne golfi. Si çdo verë edhe si vjet më 15 korrik 2018, nga ora 10 paradite deri në orën 8 të mbrëmjes, në zonën 14 në Hyde Park, shoqata e Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze organizon piknikun familjar tradicional për të gjithë bashkëdhetarët që jetojnë në Toronto dhe rrethina. Do të ketë muzikë dhe argëtim, ushqime tradicionale nga Old Mill Pastry, si dhe lojra të ndryshme për fëmijë dhe të rritur. Shoqata ju fton të merrni pjesë për të kaluar pra një ditë gëzuar së bashku në freskinë e Hyde Parkut. Hyrja $5 për person, ndërsa fëmijët nën moshën 12 vjeç janë falas. Zonja dhe zotërinj të rinj dhe të reja, shoqata Albanian Families Association of Toronto ju fton në turneun e përvitshëm të golfit AFAT Open Annual Golf Tournament. Ky është viti i 5 që ky turne organizohet me shumë sukses, por nuk është fjala thjesht për golf, sesa për të shijuar motin e bukur, për të shoqëruar me njerëz të njohur dhe të rinj, dhe ç'është më e rëndësishmja me bashkëdhetar si ju. Turneu është i hapur për cilin do, për fëmijë mbi 13 vjeç, gra dhe burra. Sponsorët janë gjithashtu të mirëpritur. Organizatorët ju sigurojnë që nuk do të zhgënjeheni. Siguroni biletat përpara datës së shënuar në ekran në mënyrë që të përfitoni një zbritje të konsiderueshme. Në vazhdim të traditës së bukur të krijuar nga misioni shqiptar katolik Shën Nën Tereza, edhe si vjet, në qendrën kroate në Norval, në veri perëndim të Torontos, më 24 qershor, ditë e diel, do të organizohet pikniku i përvitshëm veror. Janë të ftuar i madh dhe i vogël, shqiptar nga çdo treg që ka dëshirë të kalojë në shoqëri apo me familjen një ditë mes gjelbrimit dhe të provojë gatimet shqiptare apo të marrë pjesë në lojra të ndryshme që organizon misioni. Qendra ndodhet në 9118 Winston Churchill Boulevard, disa minuta më në veri nga dalja prej autostradës 401. Hyrja dhe parkimi është falas. Miq të sportit, dhe veçanërisht ju dashamirës të futbollit, po afron kampionati botëror i futbollit i 21 i gjithsej. Prej datës 14 qershor deri më 15 korrik 2018, në 12 qytete të Rusisë, 32 skuadrat më të mira të globit do të ndeshen mes tyre për trofeun më të rëndësishëm në futboll. Me skuadrave pretendente për titullin janë Gjermania kampione e botës në fuqi, Brazili, Spanja, Anglia, Franca dhe Portugalia. Me këtë rast, O'Grady's Tap and Grill në College Street në Toronto, adresa tashmë e njohur për të gjithë tifozët kuqezi, ju fton t'i ndiqni të gjitha ndeshjet e këtij kampionati nga ekranet e lokalit. O'Grady's do të jetë gjithmonë i hapur. Nëse jeni dashamirës të skuadrave si Gjermania, Brazili, Anglia e tjerë dhe dëshironi të rezervoni si tifozeri në grup, telefononi në numrin që shfaqet në ekran. Futbolli shijohet më bukur me shoqëri dhe sigurisht te O'Grady's me pronar shqiptar. AG Windows & Doors ju fton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmime të arsyeshme. Këtu çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows & Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Nëse po organizoni festë familjare, dikush duhet gatuar për ju apo jo. Për ditëlindje, takzime, fejesa, dasma apo veprimtari komunitare, Alba Catering and Events ju zgjidh problemin me zgjedhjet e larmishme. Buzhi ndërkombëtare dhe shqiptare. Telefononi Rudinën. Doktor Antoni, faleminderit që pranuat ftesën e emisionit Pasqyra Shqiptare për një bisedë këtu në Toronto, ku ju ndodheni për vizitë. Ku keni ardhur dhe nga vini? Vi prej Malësisë Madhe, do thot prej Trieshit. Malin e Zi. Malin e Zi. Këtu jam në vizitë, i kom familjen time këtu. Por jam edhe në vizitë që paka shumë të bajoj promovimin e romanit Nata në Sion. Keni qenë para disa ditësh në Detroit, para një jave dhe promovuat librin tuaj Nata në Sion. Si shkoi promovimi, si u prit? Shumë mirë, jam shumë i kënaqur, është kënaqësi e madhe të jesh pranë mërgatës sonë shqiptare, e cila ka një traditë jashtëzakonshme, e cila ka vënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në historinë tonë, në çështjet jetike, si sa i përket aspektit politik ashtu edhe ekonomik, e cila përmes familjeve të veta e kanë ndihmuar vetin, shoqërinë dhe në përgjithësi kombin.
Doktor Antoni, unë ju drejtohem me titullin doktor sepse ju jeni mjek në radhë të parë. Në jetën tuaj profesionale, cila ka qenë kronologjia, jeni bërë në fillim mjek dhe më pas shkrimtar, apo shkrimtari ka qenë gjithmonë aty? Unë kom fillua të shkruaj prej bankave shkollës fillore, si nxënës i shkollës Gjergj Kastrioti në Triesh. Në fillim kom shkruar poezi, mirë po si fëmijë imagjinatën e fëmijëve jam marrë me prozë. Edhe tani e ruaj një dorëshkrim timin një romanit fëminor, i cili ka qenë për atë kohë, mirë po cilin diku ka klasa e 7-8 e kom përfunduar atëherë. Kom pas fatin që babai si edhe axhat e mi, komplet familja të jenë njerëz intelektual të cilët janë marrë me letërsi, kanë qenë edukator. Dhe si në atë moshën e nxënësi, do thotë në moshën ende të vogël, jam njoftuar me letërsinë shqiptare, dhe ata kryesisht në formë të prrallave, kuptohet në ato natë të gjata të cilat kanë qenë në një katun, sikur se ka qenë Trieshi, një katun të thellë në Malsinë e Madhe. Dhe me treguar realitetin, ma voni kom mësuar të gjitha kretë letërsinë tonë, që është letërsia e jashtëzakonshme, sikurse është letërsia e jashtëzakonshme e çdo popullit. Mirë po më kanë metë ende ato kujtimet më të thella ato kur unë i kom dëgjuar ato si prralla. Ju jeni shkolluar gjatë gjithë jetës suaj në Malin e Zi, domethënë? Jo, unë jam shkolluar edhe në Shkup, gjimnazin, atë kom vazhduar në Prishtinë, Beograd, do thotë në disa qendra të mëdha, për fat të mirë, qendra të mëdha ku njeriu e fiton një kulturë të përgjithshme, dhe normalisht se takimi me njerëz të ndryshëm, me lexime të ndryshme, me kultura të ndryshme, do thotë me intelektual lëmive të ndryshme, siç mundsojnë qendrat e mëdha, mundson që njeriu më lehtë të formoj një botë të vetin, cilën do ta përdori në punishten e tij ku ai shkruaj, ku i formon personazhet e veta në përgjithësi. Nata në Sion, për çfarë flet? Romani Nata në Sion, do thotë romani im i fundit, Nata në Sion, është një roman i cili e paraqet periudhën 500 vjeçare të pushtimit otoman mbi popullin shqiptar. E paraqet përmes formimit të një vendi, të themi me këtë terminologjinë e re, të një qyteze, e cila mund ta quajmë edhe si kasab, pasi ashtu e kanë quajtur atëherë, dhe përmes saj do thotë e paraqet ardhmjen e pushtuesit, zhvillimin, jetën e cila normalisht ka qenë një jetë jashtëzakonisht e vështirë, ku njerëzit aty kanë qenë të torturuar në mënyrë të ndryshme. Po ashtu zhvillimin, do thotë mënyrën e të menduamit të njerëzve në atë kohë. Tu i përfshin krejt ato elementet të cilat janë karakteristike për një botë shqiptare, tu e fillua prej mitologjisë sonë, do thotë gjitha gjërave të cilat janë karakteristike kulturës, deri në fundit kur vjen çlirimi faktikisht i atij vendi. Do thotë mund të jetë si vend, mund të merret edhe vendi aty në Malsi, do thotë Tusi konkretisht, mirë po mund të merret edhe çdo vend tjetër në botën shqiptare ku janë zakonet, doket, mënyra e të shprehunit, mënyra e të menduamit, do thotë çdo vend i cili ka një kala, për arsye se përmes asaj fortifikate, do thotë përmes asaj kalaje, zhvillohet krejt ngjarja, dhe përmes formimit të asaj kasabet zhvillohet krejt ngjarja e cila përfshin krejt ato fazat të cilat zhvillohen në popullin shqiptar gjatë sundimit 500 vjeçar. Titulli tingëllon metaforik, mos e keni marrë nga tematika e Biblës? Po normalisht kur flasim për Biblën, Bibla është burimi i shkrimtarëve të krejt botës. Do thotë ka një simbolik jashtëzakonisht pasun. Normalisht se vendet tona ne i trajtojmë si vende të shenjta, që është normale, kështu që për ne vendet tona janë një mal i shenjtë. E keni shkruar në gegnisht apo në shqipe standarde? Libri është i shkruar në shqipe standarde, unë gjithmonë e preferoj që një popull ta ketë një gjuhë të cilën do ta përdori për leximin e gjerë. Do thotë normalisht se është pasuri që të kemi disa dialekte në dialekte, dhe ato e pasurojnë edhe gjuhën, sikurse ndodhet me gjuhën angleze dhe gjuhë tjera. Mirë po librat e mi kryesisht janë në gjuhën standarde, do thotë në gjuhën letrare, dhe jo vetëm ky, por krejt librat, si edhe poezia, pasi shkruaj edhe poezi. Në çfarë raport qëndrojnë kronologjikisht poezia dhe prozat e ju, dhe si ushqejnë ato njëra tjetrën? Është pyetje interesante për arsye se
gjatë marrjes me poezi, pasi sparit e kom botua për mbledhjen e poezive balad vertikale, ajo ka qenë vepra e parë cilën e kom botua. Unë ndërkohë kom shkruar poezive, tash e kom një vepër tjetër gati për botim. Kom për rast me nej me shumë shkrimtar, me shumë poet, të cilët kanë një raport veçantë. Për shembull, më kujtohet poeti i madh kosovar Mirko Gashi, i cili ka qenë karakteristikë se ka qenë mund tjetë edhe një bohemi ynë shqiptar, sikurse popujt tjerë kanë shkrimtar bohemat cilët janë ndaluar, ka qenë një njeri me një kulturë jashtëzakonisht gjanë, mirë po i cilit kur nuk kom guxuar mi i tregua se shkruaj prosë. Për ta poeti është dashur me shkruar vetëm poezi. Raporti jam me poezim është pak specifik. Unë shumë gjëra të cilat nuk mund t'i shprehi me prozë, i shprehi me poezi ose e kundërta. Dhe ajo është ajo lidhja e ime mes prozës dhe poezisë. Shpesh kur më pyesin, pasi është një ndër pyetjet më shpesha, u them se unë nuk jam aq i shenjtë që të shkruaj vetëm poezi, por as aq i mkatar që të shkruaj vetëm prozë. Brungallo tani në një zyrë të re, 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungallo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja, 10 vjet në shërbim të komunitetit. Ndonjëherë njerëzve të mirë ndodhin gjëra të këqija. Për fat, Conte Jazwa Lawyers është gati t'u ndihmojë kur keni nevojë më shumë. Për gati 2 dekada, Conte Jazwa Lawyers ndihmon njerëzit e ndershëm që kanë pësuar dëmtime serioze fizike ose psikologjike. Conte Jazwa Lawyers nuk punon për interesat e kompanive të sigurimit, as për bizneset e mëdha, ata punojnë për ju. Telefononi sot te 416 544 0008 që jeta juaj të kthehet në rrjedhën e mëparshme. Doktor, ju do kishit dashur që librat tuaj të përktheheshin në gjuhët huaja, në radh parë në anglisht besoj apo jo? Normalisht. Po, normalisht, ajo është dëshira e secilit autor që libri i tyre të bjen në duart e sa më shumë lexuesve. Ne dim gjendjen e cila është në Ballkan dhe dim gjendjen e cila është në shtetet e zhvilluara, sikurse është Amerika. Mundësia e përkthimit librave dhe distribuimit librave këtu është jashtëzakonisht e madhe. Por nuk është vetëm ajo që e bën një autor që të ketë dëshirën që librat t'i përkthehen në gjuhën angleze. Sigurisht është më shumë fakti se ne si popull, kryesisht mërgata jonë këtu, e ka një rrugë të veçantë që t'u paraqitet personave tjerë, popujve tjerë, kulturave tjerë përmes librave. Dihet se shumë popuj dhe shumë persona në vërtet i kanë dashur popujt e veçantë edhe pse kur nuk kanë qenë në adhleun e tyre. Mirë po i kanë dashur si rezultati i asaj se kanë lexuar për ta në librat e ndryshëm. Për shembull është thënia e Getes Mahli i cili thotë se nëse don për me njoft një shkrimtar, duhet shkosh në vendlindjen e tij. Kështu që gjeneratat e popullit shqiptar i cili janë këtu, mërgjimtarëve tonë, sigurisht se do të ndjejnë vetin më mirë në mes gjeneratave tjera të popujve tjerë të cilët janë këtu, kur ata të kenë një dieni për kulturën e tyre në veçanti. Në përgjithësi, temat e librave nga i merrni janë, më thatë paraprakisht që janë libra psikologjik, apo jo? Kryesisht, shpesh e kam një ndër pyetjet pse ka shumë psikologji, pak librat janë edhe të ngarkuar se kërkojnë që me vëmendje dhe siç kanë thënë edhe çka i përmenda pak personat të cilët kanë biseduar për libër, lypet një koncentrim dhe mund të jetë një publik e veçantë që t'i lexojë këto libra. Normalisht, duke u nisur prej profesionit, ajo që më duket interesante se njerin ta përfshin në disa kende, do thotë botën e tij ta kuptoj jo vetëm mbarvëzi, po të hyjë më shumë në thelbin e botës së njerëzve. Prandaj personazhet e romaneve të mia janë personazhe pak a shumë të cilët janë një pjesë e botës aktuale apo një botë të kaluar po e cila mund të gjendet edhe sot. Mendoj se bukuria e librit është që personi që shkrimtari jo të bën dikon me lexuar. Kjo është edhe një thënie e Montesquieu, por të bëj që lexuesin që të mendoj. Mund të më flisni pak, doktor Antoni, se cila është gjendja e letërsisë shqipe mes shqiptarëve të Malit Zi? Po mendoj se... A lëvrohet letërsia shqipe atje?
Po, normalisht ulësini, malësia, kanë lënë personat njoftun të cilët janë si në lëmin e poezisë, po ashtu edhe në lëmin e prosë, dhe cilët e përbajnë një letërsit përbasht në nivelin zgjuhëkombëtar, do thotë nivelet e larta. Pyetja është se sa ne i kushtojmë rëndësi, ose sa në përgjithësi shqiptarë prej qendrave më të mëdha, sikur se është Tirana, Prishtina apo Shkupi, i kushtojnë rëndësi edhe letërsisë, e cila rrjedh prej disa qendrave, të themi kështu, letrare më të vogla, se ju e dini vetë se shkrimtarët nuk e përcaktojnë një shkrimtar të madh vendi ku ka lind, është vendi i cili merret shumë me letërsi, apo ka një traditë letrare, po flasin atë aspektin, ka një traditë letrare, por e përcakton talenti i tij. Kështu që është mirë që t'u japet sa më shumë rëndësi, veçanërisht kur flasim për këto periferitë e gjuhës letërsisë shqipe, që t'u japet një rëndësi e madhe, e duhur, e merituar, dhe në fundit mendoj se s'di sa ne e kuptojmë shkrimtarin. Mund t'jetë ne kemi problem jo vetëm për këtë çka biseduam deri tani, po në përgjithësi mund të kem problemin se sa ne e kuptojmë dhe çmojmë shkrimtarin sot. Nëse shohim historinë e botës, do të shohim se çdo sistem, qofshin ato diktatoriale, për shembull në kohën e komunizmit, gjithmonë i kanë afruar shkrimtarët, i kanë afruar për arsye se janë munduar ta kenë një përkrahje tyre, se shkrimtarët gjithmonë kanë qenë shpresa më ngritun e një shoqërie. Dhe aty është pyetja, sa ne sot në këtë kohë i kuptojmë shkrimtarët tanë, dhe sa ne e lexojmë dhe i pranojmë porositë e tyre, të cilat ata na japin përmes shkrimtarisë tyre letrare. Shpeshherë nga shkrimtarët pritet edhe një lloj angazhimi shoqëror, politik, mos themi. Mirë po shikoj që të paktën në Shqipëri intelektualët në përgjithësi përfshirë dhe shkrimtarët janë ftohur nga jeta shoqërore, nga jeta politike, nuk janë më një zë i fuqishëm. E keni vënë re edhe ju këtë? Është një konstatim i saktë ky? Po mendoj se shkrimtarët janë në përgjithësi një qenie e brisht, të ndjeshëm, atë që e bojnë me zemër, nuk e bojnë për shkak të intereseve. Ju dini se shumë shkrimtarë të mëdhenj kanë vdekur në skamje të mëdha. Mendoj se mund të jetë në Ballkaneve nuk kuptohet as mirë politika, dhe frigohet se politika e kemë shndruar në një biznes, ku bëhet për përfitime, dhe sigurisht se në ato rrethana shkrimtarë nuk mund me gjetë veten. Mirë po uroj që të ketë ndonjë organizime të intelektualëve në përgjithësi dhe shkrimtarëve atyre të cilët kanë një potencial intelektual, për arsye se mendoj se edhe për politik, edhe për gjithçka lypet një potencial intelektual, se do të jesh në nivel me ata tjetër, me palën tjetër, gjithmonë kur bisedohet. Kështu që shpresoj se do të ndryshohet në mënyrë pozitive ai trend. Ju falenderoj shumë për kohën, edhe kërkoj ndjes që nuk patëm kohë të mjaftueshme që të njiheshim me përmbajtjen e librit tuaj më të ri Nata në Sion, po ju premtoj që do ta lexoj edhe do t'ju komentoj privatisht. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për ftesë. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjegjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Ju mirëpres për çdo nevojë që keni në lidhje me shëndetin e dhëmbëve. Më telefononi ose dërgoni email për një takim. Ofroj ulje për pacientët shqiptar. Javën e ardhshme do të takohemi me një speciale kushtuar veprimtarisë më të madhe të përvitshme të organizuar me fëmijët dhe nga fëmijët shqiptar këtu në Toronto. Mirupafshim.
Thank you.